Me datë 17 tetor, në orën 5 në sheshin Skënderbej, të gjithë qytetarët do mblidhemi se ka një protestë Kosova këtu në Tiranë për lirimin e Hashim Thaçit që ndodhet në Hagë të Kadri Veselit, Selimit. Kush e sponsorizon këtë protestën? Po protesta sponsorizohet nga vetë qeveria e Kosovës, nga kryeministri Kurti, i cili do bëj të mundshëm transportin e qytetarëve që të jetë sa më shumë. Pse pikërisht Tiranë? Po Tirana është qendra e diplomacisë kombëtare dhe është domethënë mesazhi kryesor pasi nga Tirana u mor vendimi për çlirimin e Kosovës dhe nga Tirana do bëhet e mundur që të jepet një zgjidhje konkrete problemit të Po Edi Rama të Berisha është dakord me këtë protestën? Po kryeministri Rama dhe kryetari i PD zoti Berisha nuk janë në dijeni të protestës pasi protesta nuk është problemi i tyre, ëh.